Welcome to the weekly press briefing of the Kosovo Special Chambers, të dhomave të specializuara të Kosovës, ku synojmë t'ju ofrojmë gazetarëve informacion të përditësuar mbi zhvillimet e fundit në gjykatë dhe mundësinë për të bërë pyetje. Në çështjen gjyqësore thanë që të tjerët seancat rifilluan këtë javë. Të hënën nda dëshmi Skënder Zhitia. Dëshmitari ishte antar i UÇK-s në zonën operative të Llapit gjatë luftës dhe më vonë shkroi një libër mbi historinë ushtarake të UÇK-s. Një parashtrim me shkrim në shkurt u shpjegua se prokuroria do të mbështeti në dëshminë e dëshmitarit në lidhje me, ndër të tjera, formimin e një njësiti konkret të UÇK-s dhe strukturën dhe zhvillimin e një zone operative konkrete. Të martën dhe të mërkurën, një ish antar i UÇK-s, i cili ishte në Kosovë dhe në Shqipëri më 1998 dhe 99, dha dëshmi me masa mbrojtëse. Si pas parashtrimeve gjyqësore më herët në maj, dëshmitari ju bashkua UÇK-s më 1998 dhe mbajti një numër pozitash gjatë konfliktit, si rezultat të cilave fitoj DNA dhe informacion që lidhen me çështjen gjyqësore. Si pas kryre parashtrimeve, prokuroria synon të të mbështeti në deklaratën e dëshmitarit në lidhje me, ndër të tjera, pushtetin e shtabit të përgjithshëm dhe komandën e zonës dhe pushtetin e komandantëve të brigadave mbi njësitet e brigadave. Vendodhjen e antarëve të caktuar të UÇK-s në 1999 dhe antarë të UÇK-s të pranishëm në një vend konkret në verën e 1999-s. Gjykatësit vendosën të pranojnë deklaratën me shkrim të këtij dëshmitari sipas rregullit 154, çka do të thotë se mbrojtja do të ketë mundësinë ta marrë në pyetje atë në sallën e gjyqit. Mbrojtësi i viktimave në çështjen gjyqësore tha që të tjerët njohën trupin gjykues. Mbrojtësi viktimave në çështjen gjyqësore tha që tjerët njoftoi trupin gjykues këtë javë se një viktim pjesëmarrëse në këtë proces ka ndërruar jetë. Viktima 0206 u pranua për pjesëmarrje në proces më 21 prill 2021 për shkak se kishte vuajtur dëm fizik dhe mendor si pasojë mbajtjes në ndalim. Tani janë 153 viktima pjesëmarrëse në proces në këtë çështje gjyqësore, përfshir viktima shqiptarëse dhe serbfolëse. Më 22 gusht, në të njëjtën çështje gjyqësore, administratorja njoftoi trupin gjykues se ka caktuar me kusht Rodney Dixon si mbrojtës të ri të Kadri Veselit dhe përfundoi emërimin e Ben Emersonit. Pas vendimit trupit gjykues për pranimin e tërheqjes nga çështja gjyqësore të zotit Emerson. On the 27 gusht, gjykatësia e procedurës paraprake në çështjen gjyqësore të Sabit Januzit, Ismet Bahtiari dhe Haxhi Shalës, hodhi poshtë kërkesën e Haxhi Shalës për të të gjykuar veças nga zoti Bahtiari dhe zoti Januzi. Mbrojtja argumentoi se, deri më sot, çështja e zotit Shala është përballur me vonesa të njëpasnjëshme, e sot përballet më tej me vonesa për shkak të akuzave të reja në akt akuzën kundër zotit Bahtiari dhe zotit Januzi. Rjedhimisht, mbrojtja argumentoi se zoti Shala duhet të gjykohet para dy të pandehurve të tjerë që të garantohet e drejta e tij për gjykim të shpejtë. Në vendimin e saj, gjykatësia e procedurës paraprake vëren se, në kundërshtim me pretendimet e mbrojtjes së Shalës, çështja gjyqësore është caktuar të kalojë trupit gjykues në të ardhmen e parashikueshme. Konkretisht, dy ditë pas afatit të 2 shtatorit, ku ekipet e mbrojtjes duhet të rrësojnë dosje gjyqësore paraprake. Gjykatësia e procedurës paraprake konstatoi gjithashtu se arsyet të cilat çuan në bashkim me çështjes gjyqësore të zotit Shala me atë të zotit Bahtiari dhe zotit Januzi vazhdojnë të vlejnë edhe sot. Konkretisht, të treta akuzuarit akuzohen për të njëjtat vepra penale bazuar në të njëjtat ngjarje, gjatë së cilës pretendohet se u kërcënua një dëshmitar i VSK-s përfshirë me kërcënim të rëndë.
Në çështjen gjyqësore, në të njëjtën çështje gjyqësore, gjykatësia procedurës paraprake hodhi poshtë një kërkesë të mbrojtjes së Bahtiarit për shtyrje të mbrojtjeshme të afatit për dorëzim të dosjes gjyqësore paraprake dhe një kërkesë të mbrojtjes së Janusit për apelim të një vendimi të mëhershëm në lidhje me mangësitë të pretenduara në akt akuzë. Sikurse përmendet më lart, afati për dorëzim të dosjeve gjyqësore paraprake të mbrojtjes është 2 shtatori dhe çështja do t'i kalohet trupit gjykues 2 ditë pas afatit.